Pavarësisht se Ministria e Mbrojtjes nuk është Ministria përgjese, por gjithsesi nuk dua t'i kfare pyetjes tuaj, sepse unë jam antari kabinetit, qeveritar, edhe për më tepër edhe antari Komitetit për Mbrojtjen Kibernetike, dhe mund të konfirmoj, mund t'a them, atë që dihet tashmë botërisht, që nuk ka sigurin 100%. Askush, asnjë institucion, qoftë ky publik apo privat. Garanci edhe mure 100% të sigurta nuk ka. Por mund t'ju them ama që, si që thot populli, e keqa nuk vjen vetëm për keq, vjen dhe për mirë, ne e kemi rritur shumë edhe vigilencën, por dhe investimin dhe fokusimin në mbrojtjen kibernetike. Jemi në komunikim të vazhdueshëm edhe me operatorët privat për t'i ndërgjegjësuar, sepse duhet të thënë që me statistikë më shumë se 90% e sulmeve kibernetike kanë sukses për shkak të mungesës vëmendjes, pra të faktorit njeri. Pra nëse ne jemi më të vëmendshëm, më të trajnuar dhe më të vetëdijshëm për çfarë duhet hapur dhe çfarë nuk duhet hapur në emailet tona private apo të punës, ne arrim të shmangim 90% të sulmeve. Pra jemi në bashkëpunim të ngushtë edhe me partnerët ndërkombëtar, kemi marrë premtime, angazhime nga partnerët tanë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO, nëse doni, për mbështetje, qoftë me infrastrukturë, qoftë me ekspertizë, qoftë me ato që quhen tani në të paktën në terminologjinë e NATO-s, grupet e reagimit të shpejtë në rastin e sulmeve kibernetike. Të gjithë janë të sfiduar nga ky domain i ri betejë, do të thoja unë, pra sulmet kibernetike, por ne jemi, nuk jemi të vetëm, jemi në mes të një aleance të madhe, që është aleanca me fuqishme politike dhe ushtarake në botë, NATO. Kemi në krah partner shumë të fort, Shtetet Bashkuara të Amerikës, me cilët, të cilët na janë gjendur pranë edhe në sulmin e Korikut dhe të shtatorit, gjë që ka bërë që ai sulm të ishte i pasuksesshëm në kuptimin e qëllimit që kishte për të fshirë të dhënat tona, dhe padyshim edhe planet e të ardhmes dhe të pra të afat mesme dhe afat gjata do të jenë pjesë e këtij partneriteti, do të mbështeten nga ky partneritet. Nuk është një luftë që fitohet një herë mirë sot e përgjithmonë, është një luftë e vazhdueshme ndaj të cilës duhet të jemi vigjilent, që nga njerëzit e thjeshtë, bizneset e vogla, bizneset e mëdha dhe padyshim të gjitha rjetet tona qeveritare. Faleminderit.